Të gjithë kemi dëgjuar, të flitet shumë për djalin 29 vjeçar nga Gjilani i cili bën jetë të shturur me makina dhe femra të bukura që e shoqërojnë. Okay. Emri i tij vërtet është Valdren. Okay. Familja e tij ka prejardhje nga fshati Llashtinë nga komuna e Gjilanit dhe kanë rreth 50 vjet që jetojnë në Gjilan. Familja e tij është e njohur për biznesin e metrazheve dhe sigjadeve. Vali është djali i vogël në familje dhe një jetë në qytet, si një djalë që apkën dhe që bën çfarë i do qefi. Me gjithë jetën luksoze, e bën në gjithë familja e cila gjithashtu është mbrojtur nga rrojet private. A ju bëj njohur kur u shfaq në disa emisione në televizionet shqiptare, duke të reguar për mënyrën e tij të jetesës, për lidhjet e tij të shumta me këngëtarët dhe modelet tona, vetura luksoze e të tjera. Shumë këngëtare reaguan pas prononcimeve të tij, por nuk bën buj sa bëri Vali. Pas kësaj, ai nënshkroi kontratën me labelin e këngëtarit Blero për menaxhim. Ai madje realizoi edhe një këngë. Kjo kontrat nuk zgjati shumë, por ajo që ka dihet sigurt është që Vali u përfol mjaft shumë madje në rrjetet sociale u hapën dhe faqe të ndryshme me emrin e tij. Fire!